Shërbimet e policisë kufitare të portit të Durrësit kanë konstatuar dhe kanë goditur në hyrjet e Republikës së Shqipërisë një rast të tentativës për të kontrabanduar produkte për të cilat paguhet aksizë dhe një rast të mos deklarimit të parave. Kështu mësohet se është arrestuar në flagrancë shtetasi me inicialet EP 36 vjeç, si dhe u referuar materialet në prokurori ku nisi procedimin në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet IG 55 vjeç, të dy banues në Shkodër, nga kontrolli në autobus në pronësi të 36 vjeçarit, që kishte edhe drejtues të dytë alternativ shtetasin me inicialet IG, u gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 120 shishe me pije alkolike, produkte të tjera të dyshuara të kontrabanduara. Po kështu mësohet se i a referuar materialet në prokurori ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasit me inicialet AR 50 vjeç, EH 35 vjeç, të dy banues në Durrës. Nga kontrolli në automjetin tip Fuoristrat që drejtohej nga shtetasi me inicialet AR, ku ishte pasager 35 vjeçarin, në një hapësirë të përshtatur nën Kroskojt u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 20.000 euro të padeklaruara. Kontrollet mësohet se vijojnë.